Parëmbylje se dhe një njoftim. Pas një sëmundje të rënd, ka ndëruar jetë gazetari Muharrem Ramabaja. A i filloj punën në Zëri në vitin 1977, që kulmoj me pozitën e drejtorit të Zërit nga 1990 deri më vitin 1993. Po ashtu a ishte ndërthemeluesit e LDK-s në vitin 1989. Për shkak të pandemis, varimi du të mbajtë në Zllatar me rrethin e ngusht familjar.